patat që shpërndajnë gazin në përkarburant. Ujë, ujë në vëllagje. E po do si dhe ujë në gjemi. Ore shqiptar, këndojnë ku, shërin koçar, pranojnë euro, o dhe dolar, shpinë në tasën, po pa ka par. Ore shqiptar, këndojnë ku, shërin koçar, shpinë në tasën, po pa ka par, pranojnë euro, o dhe dolar. Ah, toko toki, po vetë bindat të bloki. Dhe qëna, qëna, e. Dhe ju me këtë këngë në mburë. Pa pra. Mirë bravo, bravo. Pa ngele duke kopjuar atë që a bën e kështë. Po si a vodhët. Po si a vodhët. Po si a vodhët. Po si a vodhët. Më falë, si a vodhët bez kalakut këngë njerës. Po si a vodhët. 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 Kërë i vodhëm se tekstin e për vetë. Ore, kjo është këngë e besit për lere tani. Ore, është këngë e mandit, më themë, së mushka këtë. Po, tha, kështu e, kështu e. Ore, po që qëni ju me këtë këngë në vla, o thashtë e mereshit me gjëra artistike, më nivel. Ore, ti, visi. Po, bëj, po bëj, me tham, të aprovoj një, e kapi, po, të posekapi. Rritë, rritë, rritë. Kjo kënga është e vjetër për vete. Të është janë pallaveshe janë këtu. O, pallaveshe janë këtu. Po s'lidhje ka. S'lidhje ka. A jo është, vetër. Nëjse. Shiko, është ideja që ne po punojmë për festat e fund vitit. Po. Edhe po bëjmë një repertor, edhe si sot popullinë, si pas kokës, edhe që i leshja. Po që a festa, me festa me këto këngë, ku shi kërkon këto këngë, burë? Po të qarë, burë, po të pëvdeshim, po që a festa shë këto, burë? Dë gjo, do kemi... Po dhe festa të fundë vitit, ore, edhe yve si televizion që inë, në 27 aty ke pjado, aaaah, dhe në 23 që do bërë një festë, në eve do vinë të këmbajnë. A, festa të punë, që bëjmë bizneset, vërtar. E do këndojme, i dhe të e do kërcejnë, e do i një para. Ne ku e shabë palumo. Mos të vimne, mos të vimne, do më thë. Tamam. Si më vimni, jo, të vini, të në shikoni nga afer, e të të gjoni live, e të kënaqen e mos thoni me bollë. Do të javim ftesa në tribuna VIP, se s'ka tribun VIP. Ej, po qa këngë shkeni për vitë në rria, man, qa repertor? Qa shkeni, sa të ndua, shë. Po për shumë? Do të të gjosh njeme! Jepi, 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 jepi! Një sekundë, do të të gjosh njeme! Po për pra thash, po! Po për të gjosh njeme! Po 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 të gjosh njeme! Filo! Gati, gati! Kapi një sallu! Jana erdi, vitini, jo po po sa jam i gëzua. Ne, ne nuk parapim, po ne nuk parapim njerë që pim të kërcejmë njerë, dhe që këmë në legro. Po, te paragjikoni, prej te paragjikoni. Po, direkt. Po, ndërojmë direktër i tina. Para, për një ma legro. Para, se të ndërojmë, nuk është, nashi, edhe, vaj, ti ri, vaj, është, se ti vajten 20, do vesh 21 vit një tjetë, të iku. A, është duash. Jo, brek, është kërkej datë lindjina, jo. Ota negro. Ha, shpet, se s'kemi ka. Jana erdi fitiri, ota jam a i gëzuar. Por si u me gjdo njeri, me zi pres për ta festuar. Jana erdi fitiri, ota jam a i gëzuar. Festuar. Jingle bell, my jingle. Boras bardhi, fitej për te, fusha edhe male. Vitiri të të na gjej, plot me këngë dhe me vale. O këngë dhe vale, mëre. Jeto lista brevin ti, me lune me yje. Ere jashtë me tërbim, le të fryndër pyje. Në ku ka pasu diko. E, se s'ka me t'i vërdim. Lidhë një pas pako. Se kemi të dhe teknike, se kështë me kërë lajtë, kërë lajtë. Jo, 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 se kësë e radhe në knaqën të përshetë të pako. Po, jo, jo, po. Nëjtë.
Balatul, Papa. Hai, mă. Unu shkriva.